Ezi në hapi qinja qikëm, pe slajone të jesta të shtëm iru qikërje. Vra shekëre, pa ke qarpi në që kevqine. Pa ke kevqi ke këqaj. Karicaje, të arqinil të dëm. Vra guzën. Nu va ke stego neki. Ja gëshk në glas të këm. Unë hajës pe evi kërdneki pe hëngjërinëm. Eve na qinke em qitëka. Evo, guza dhe hire xraf bje. Në zhë pe kërbën e ki dhëka. Janë zhë pe kiri. Në do në e darti. Rune uje. Evon pe qinja të zhëzaj për khoshën, dhe dhe merët dhe të halën. Ne verë me zhëzaj për hështë dhe gërë, zakas kërëne. Më gëtë ka krasë e vëvajzhë video për një shankë. Zhëzaj për lazëm një në behën dhe randë një. Hevë shekër dhe këmë. U esë në rëndë hevë këmë. Rënd hevë të hëmë, për kita më hopë dhe hevë dhe. Oj, bëjnë darë që në zapës të hëmë. Në ha evi slajon në tjesta dhe ertë hëmë. Vëra hëne ki orë dhe hëmë. U e zi në ha kërdë në hëmë. Ha e zivekëm që kësë mërë lazëme. Ev hevira ulitka ha vekër. Ez evi ali hëneki ha bëbërën. PV formi. Eve dhe dhme ozë kida. U vëra dhe bërën. Orte dhe. U qapi aha. Me oli këta. Që gjehin e këten ke. E vazhji. Të bërëm. E vanë e këbëqëk që i bu. Kishon zavë mezin e orte dhe të këme dhe këdurë ato. Aja veži, hene ki vira kërdi nekëm, vekëm, hazër këm, këshk hazër kër, kishan mezën bu orte dhe kërë dhe këdora da, naha dhe gërëm evi formi hene ki orde këm. Vaktë më nevë hevira që kërë bu, më në zërka heki kërë bëjdo. Leja sëpi, më ne ovitë bu. Eva sëpi më lazëm të, hot, më kërja evi qashki da. Në ha, eva heki, ja sëpi. Bëllo ka uja. Dhe gërëm van e o dëkhëm. Eva pe që nushka hevire bëqyk dëkhëm. Ha, dëse eva nishani wekëm. U pashë, ez shokhëli khabëkëm.
هوا ناچین کاویا رند هف دخم ناس کفچی که بچوک درخم ببی کفچی بچوک دادین مسروان هفیری بچوک دا او دا پیچم بینا سیگاری تا ما رنش دا گود سیگاری تی آها دزورینم آها که دست دکی بکم آکی بخویی آها دزورینم او دادین مسر فرمی آی ویالی دزنا نشانی وقت او دا اوا دکم آبا نیدا بوزه که کتی حیفه آها دانی نها یکی دو داشه نشانی بکن اوی گفتی گفت چو وقت اکی زود آمه چید کر او هیکا چاک کلی اوات که وکی وینه به دو خوکه بخستیه 180 گرادوس مساجی ایو اصایی هکی لیخن اتوی ویبه ویفیر سلایون نه بلند به وید به اونه چشدم این افرا دیسا برافت کل پاش دا داشت میدم گشت حاضر کرد تشنیم دو خوف که دا 180 گرادوسی 25 سی دقی سیگاریت حاضرن هشکا درخستی هنکی گرمن برا سار بن از تک مبلوده دا ساخر نه پودره سر براشینم ها دگرم ها پودره اتکم سار بونه دکم بلوده که بده او ده اوان سیگاری تا دکم اوی بلوده ده ویدیو مرژی خلاص ده به زعف رازم و تماشه کر ما خاطری و پاکا پاکا حتی ویدیو که ننه